Përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët te kjo video e re me Madfoot 24. Sa kemi pa bërë video me Madfoot 24, e që mendoje tani. Dhe ja ku jemi këtu. Mos harroni, bëni like dhe subscribe, sepse unë shikoj në video 1000 viewsa dhe kur shikoj aty 10 like, nuk bëhet kështu, o shok. Kështu që bëni sa më shumë like dhe subscribe. Nëse doni të futeni në serverin tim të Discordit, linkun e keni poshtë në description. Dhe jet, tani këtu thot të marrim një lojtar 97 shfre. Dhe je, bro. Dhe neve na duhet një portier këtu nga gjithë këto lojtar. Tani gjejmë një portier neve. Kush është portier këtu? Mos më thu se nuk ka goalkeeper. Dhe pa që neve na u duhet edhe një CM, kështu që po marrim Thuramin. Ju stoken dhe erdhi Thuram në ekipin ton. Mos harroni të bëni like dhe subscribe, dua ta çoni këtë video 25 like e sipër. Kaq po ju kërkoj. Dhe të shkojmë tek Saved Packs dhe të shohim këtej poshtë a ka ndonjë pako nice, të themi. Po hapim një 89 plus sa për fillim. Hajde. Dhe është kanadez, kështu gjerman. I Dortmundit, Hummelsi? Ja. Sancho. Adeyemi. Janë nga tru fare. Duket se kemi dhe tre pako tjera. Po, open more. Hajde. Ikon. Italian. Ikon. Qendërmbrojtës Baresi, dihet kjo punë. Nesta e. Okej. Open more packs. Shalla del prap ikon. Po prap. Ikon. Anglez. Ikon. Dhe është LM. Oweni, vetëm 89 që e. Ikse si jap ma. Save, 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 save. Ka një pak këtej poshtë. Nuk paska për fat të keq. Tani të shkojmë tek Today Packs dhe do të hapim një 94 plus. Hajde. Që është ky? 94. Ikre. Gimenez. Të hapim dhe një 92 deri 95, 75% new, me të ra. Dhe është ikon italian. Që në mbrojtës Baresi këtë herë. Maldini ka nxi jetën. S'po del, që s'po del Baresi që po them unë. Hajde një 30% që të bi kështu. Dhe ashtu ura. Kroat, Manchester City, Guardioli. Po, Joško Gvardiol. Po, bravo, bravo. T'hapim dhe një 90 plus. Hajde. Kush është ky? Nico Williams. Kështu Inaki Williams. Po, kjo është vllai Nico Williams, si të duhet, e? Dhe ju e di që të bëni, komentoni këtu poshtë, thuni që jeni futur tek linku im i Discordit, dhe, yeah. Nëse doni të hapni Discordin, shkruani email, emrin që doni të vini, passwordin dhe futeni direkt. Sot e hapa. Hajde këtu të marrim një të Premier Ligës, po nuk ka të marrim Eder Militao. Sulmues. O, Sanker. Këtu do të marrim Sakan. Hajde! Tani lëmë të marrim Saminito. Lojtari im i preferum që nuk e njoh. Këtu Clarkun lëmë të marrim. Këtë marrim, këtë marrim. Relion. CM do të marrim. Sesedo, ndërsa CM tjetër do të marrim Phil de Foden. Ndërsa qendërmbrojtës Virgil van Dijk, right back do të marrim Jamesin, ndërsa goalkeeper Hugo Lloris. Hajde me rezervesat. Këtu të marrim Sommer. Këtu të marrim Quadradon. Këtu të marrim Silvën, që na duhet për kolektiv. Këtu Bruno Fernandesin që ta vim në vend të Sesejdos. Tjetër Cole Palmer që na duhet në vend të Sakas. What the hell? Salaj, oh migo. Ta vim këtu direkt ne. Tjetër. Të W Hempi. Tjetër Surrati. Po, Surratin të marim. Jo, nuk na duhet për sulmus. Hajde tjetër. Eriksenin po ma... Y, De Ligt. Ta vim vend të Van Dijkut. Tjetër. Adams. Vetëm super lojtar, o mik. Në vend të tjetë Silvës. A bët LB ky? Po, u bë ka LB. Tjetër. Të marim këtë. Dhe i fundit është ky. Tani ta vim ketrin neve vend Sommert këtu. Dhe jemi super. Play. Dhe 195 squad rating. Bëjmë një fatal draft vs robotit. Dhe hajde. Sankerin ta vim atak. Qa do vej ky? 81 Dankun defend. Qa do vesh të shiti o lali? Atak. Defend. Unë vej Delingun. 2-0 për mu. Ja, 99 defend Adams. Që vesh ti tashi? Hajde po ta marr ti. 99 atak vune edhe ti. I djetë që fitou Wirtzi. Ja, Wirtz winner. Tashi, që do vesh atak? Unë ve Jamesin defend. 3-1 për ne. Unë ve Thiago Silvën defending. Hajde, që do vesh ti noob? Ehe. Iku më i mirë që kisha. Atak. Llorisin defend. Hajde. 3-3. What? Salan tani atak. Hajde po ta majti. Shef, që s'jam? Ko do vesh ti mbaruar. Defending. Fodi që ka keq, ky keq. Vem këtë. Atak. Dhe jemi barazim. Bruno Fernandes kontrol. Ko do vi ky? 92 Sanen kontrol. Ko do veshër i marum. Defending. Hajde atak. Mos mërbur. E fitoi leginire. E fitoj, e fitoj, e fitoj. Dhe kaq ishte për këtë video, shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Futuni tek linku im i Discordit, mos harroni, dhe emri i linkut të Discordit është Glendi YT dhe bye bye.